Do të flasim në këtë qasë për familjen mbretërore britanike, më saktë për princin William, i dyti në radhë për fronin britanik, doli pozitiv me koronavirus në fillimin e këtij viti, por pallati mbretëror mbajti atë të fshehtë. Gazeta The Sun së pari shkroi për infektimin e princit, duke raportuar se William i tha një miku se nuk po del në publik sepse kishte gjëra të rëndësishme që po ndonin dhe nuk donte të shqetësonte askënd. Princi William bëri një pushim 7 ditor nga data 9 prill deri më 16 prill, derisa mori pjesë në ceremoninë e hapjes së spitalit të Nightingale në Birmingham përmes një video lidhjeje. Duke i Cambridge-it përndryshe kreu 14 angazhime telefonike dhe video në muajin prill, ndërkohë që princi Charles, baba i William dhe trashëgimtari i fronit britanik, doli pozitiv për koronavirus në fund të marsit dhe u izolua në Skoci. Shoqata e shtypit njoftoi se pallati Kensington, rezidenca dhe zyra William nuk e komentoi çështjen kur u kontaktuan të dielën, por gjithashtu as nuk e mohuan raportimin e medjave.